Po luajmë me çuna 3 futboll, nuk është se qëllimi kryesor vetëm pjesa e titullit kampion, por është edhe elementëve të ri. Kemi gjithë lojtarë të ri që janë me perspektivë shumë të madhe, që janë edhe shumë të rëndësishëm për klubin. Ndryshe nga vitet e kaluara, në këtë moment nuk flisni për titullin kampion. Kush është arsyeja? Nuk ka absolutisht asnjë arsye. Këta janë çuna 3, duhet të rrinë me këmbë tokë, kampionati është shumë i gjatë. Duhet të marrin ndeshjet një nga një, duhet të jenë serioz deri në fund sepse kampionati do edhe eksperiencën. Normalisht kemi 2-3, kemi 3-4 lojtarë me eksperiencë janë të rëndësishëm për Skënderbeun, po edhe këta 3 duhet të ambientohen. Faza e 3 do merret vesh kush është për titullin kampion. Besuat e Orgjes Shej duke si u po dhe përmbarë, pak në drejtën. Jo, kam besu që në momentin e parë Orgjes Shej ka qenë aty, që kur ka qenë portier, është me shumë eksperiencë ke Skënderbeu, dy mentalitetin e Skënderbeu, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Mbatë në mendje çështja e kasës, vazhdon të ta keni si çka kish po ta quajmë. Ajo është një çështje tjetër, nuk ka lidhje me futbollin, ne po luajmë futboll, po bëjmë detyrën tonë. Ajo luajmë apo luajmë në Europë është pjesë tjetër.